Besimtarët e krishterë ortodoks kanë lutur të dielën e tretë të Pashkëve në kishën e Apostull Pavlit dhe Shënastit, ku kanë kujtuar dhe përjetuar shfaqjen e Jezu Krishtit të ngjallur te gratë miropruse. Këto gra, të cilat përshkonin për të lyer me miro trupin e Jezu Krishtit, veprim që përkon me traditën judaike, përjetojnë ngjarjen më të madhe të tyre personale, njëkohësisht dhe për të gjithë shoqërinë njerëzore të shohin Krishtin e ngjallur. Ky takim solli ndryshimin në shoqërinë njerëzore. Së pari, Krishti i ngjallur nuk është fantazi e disa njerëzve, por një realitet, pasi Krishti u shfaqi apostujve dhe personave të tjerë më pas. Së dyti, Krishti u shfaq grave për të treguar se ato janë pjesë e rëndësishme e shoqërisë njerëzore, ashtu siç janë pjesë e rëndësishme e besimit në Krishtin e ngjallur. Dhe e treta, ato ishin të parat që na treguan se besimi te Perëndia dhe përhapja e tij kërkon ndjeshmërinë, dashurinë dhe guximin e grave. Gratë miropruse na treguan se besimi tek Perëndia themelohet tek qenia jon, por shkakun, mbështetjen dhe ushqimin e gjen tek zbulesa hyjnore. Kjo do të thotë se për të njohur Krishtin, nuk mjafton arsyetimi dhe dëshira jon, por nevojitet logjika, dëshira dhe zbulesa e Perëndisë. Shfaqja e Krishtit të ngjallur është zbulesë. Kjo i bëri gratë që traditën e tyre, dëshirën e tyre dhe shpresëtarinë e tyre ta transformonin në një përjetim shoqëror dhe shpirtëror. Kjo nënkupton se nëse njeriu dëshiron të përjetojë Perëndin, duhet të mbështetet në burime dhe veprimet e tij, të cilat janë pasqyruar dhe tregohen me shpresëtari në shkrimin dhe traditën e shenjtë. Nëpërmjet tyre, besimtari kupton se shfaqja e Perëndisë së gjallë nuk kufizohet në kohë, në vend dhe në grupime të caktuara. Përjetimi i përditshëm i ngjalljes së Krishtit është prezent në jetën njerëzore dhe e pasuron besimin me përvoja të reja. Kjo është tradita e krishterë dhe kështu përjetohet ajo. Gratë miropruse ishin të parat në të cilat u shfaq Jezusi dhe përpasoi janë të parat që përhapën lajmin e Krishtit të ngjallur. Ndërkohë besimtarët e krishterë katolik ja kanë dedikuar këtë të diel kujtimit të Shën Markut, autorit të Ungjillit më të lashtë. Ishte viti 64 pas Krishtit, kur mbi një kodri në Rom, varrose i Pietri, i cili ishte kryqëzuar kokoposh nga perëndori romak Neron. Pikërisht aty gjendej edhe Marku, një nga ndjekësit më të afërt të Pietrit. Marku shërbente edhe si shkrues dhe përkthyes i Pietrit, dhe ky njeri që për vite me radhë jetoi në hijen e Pietrit, ndërmori një nga përpjekjet më të mëdha të kohës, përpjekje e cila do të ndikonte në jetët e njerëzve në shekujt e ardhshëm. Marku përmblodhi gjithçka që kishte dëgjuar nga Pietri, duke sjellë Ungjillin e parë në vitin 70 pas Krishtit, dhe ishte shkrimi i Ungjillit që solli më pas për hapjen e besimit tek paganët, sepse ata lexuan dhe dëgjuan mrekullinë e ekzistencës së birit të Zotit. Marku u martirizua në Aleksandri, pikërisht në vendin ku ai kishte qenë, duke themeluar edhe kishën e parë atje. Sot trupi i Shën Markut gjendet në Venecia, ku u vendos pasi i larguan nga Aleksandria në vitin 828. Pikërisht për kontributin e madh që Marku dha për krishterimin, ai u shenjtërua, ndërkohë që atij dedikohet edhe një festë veçantë.